Këtë vit po e mbylli me udhëtimin tonë të radhës në Kosovë, po si gjithmonë me një ndalesë të domosdoshme. E ku tjetër pos në Shell, partneri ynë i rrugës që na shoqëron kudo, në çdo sezon. Të pajisur me produktet e domosdoshme dimrore nga Shell, unisëm të sigurt rrugës për në Brezovicë, një nga destinacionet më të njohura turistike në Kosovë. E përsosur për relaksim dhe argëtim të pafund me familjen ose miqt. Me terrene malore alpine të maleve të Sharrit, një florë dhe faunë mjaft larmishme. Qendrë skijimit, shërbime dhe aktivitete zbavitse. Brezovica është vend ideal turistik. Ne kaluam jashtëzakonisht mirë, por ju kur do ta vizitoni Brezovicën? Shell V-Power, Kosova ime.